Po, më ka shpërblim e fare të 200 euro. Më ka mësu familja se senin e huj nuk duhet të madhen. 10 vjeçari nga Ferizaj, Elvir Dashi, gjatë ditës së djeshme ka gjetur një portofal në rrugën Enver Topalli. Brenda portofolit janë gjetur dokumente personale dhe një shumë e madhe parash. Me njëherë pasi e ka gjetur, Elviri e ka marrë portofolin dhe e ka dorëzuar në polici. Se si ka ndodhur e gjithë ngjarja do të na tregoj vetë ai. Elvir, gjatë ditës së djeshme e ke bërë një gjest të mirë, e ke gjetë një kolet dhe e ke dorëzuar në polici. A mundesh më na tregu ku e ke gjetë? Kam qenë të hecë dhe kam po një kolet. E kam kapur dhe ja kam dorëzuar mami dhe mami më ka bërtitur. Dhe mami ka thirrur babajin dhe edhe babaj në qytet dhe kemi shkuar te stacioni i policisë dhe ja kemi dërguar policisë. Kemi dorëzuar. Do më thonë, gjatë kohës që ti e ke pa koletën, ke qenë me mamin? Po. Okej, kur e dorëzove në polici, çka të thanë? Më thanë ky gjest është shumë i mirë, se do t'je i madhi nuk i kthejnë. Për shembull, do t'je e marrë dokumentin dhe e gjumë na për shpurta, na për sene. E para ti marrë. Elvir, sa para kanë qenë në total në kolet? Kanë qenë 1180 euro. A ka pas edhe franga ose para të tjera? Po, ka pas 20 franga dhe 100 maqedonke. Po, maqedonke edhe disa centa. A e ki taku ti personin që ka qenë koleta e ti? Po, na ka thirrur policia, ne jemi nisur në shtëpi dhe na ka thirrur policia dhe kemi shkuar në stacionin e policisë. Çka të ka thonë personi kur ju ka taku që ja ke gjetë koletën edhe e ke dorëzuar në polici? Personi tha që na falenderoj shumë dhe tha që ky gjest është shumë i mirë. A të ka shpërblim me diçka? Po, më ka shpërblim e fare të 200 euro. Ç'është jenë ndjeti në ato momente kur të ka falenderuar ai ashtot? Jam ndje mirë jam ndje. Kush të ka mësu kështu me vepru? Më ka mësu familja se senin e huj nuk duhet të madhen. Sepse ai ka punuar shumë shtyp për të marrë këtë pare. Po në polici kur shkove, çka thanë ata? Në polici kur shkonëm thanën që faleminderit që i keni pru këtë kolet, që t'ja tregojmë atij personit, që t'i marrë dokumentat, paret e senet tjera që ka pas aty. Çka kishe pas me ju thonë moshatarëve tu që i gjejnë koletat e nuk i dorëzojnë në polici? Kisha thonë të dërgoni në polici sepse është njerëza e huaj. Dhe nuk bën me marrë. Po. E gjitha moshat e mi që janë si one, ti thamë që ti dorëzojnë parat, koletat që të personave të mos t'i marrin. Se i vjen për çdo sen.